Take a bone spin. No, look. Yeah! Okay, now start streaming. I beam spin it, but Arman AK-47. Unë nuk luj me gitarën, po është bive pas në koleksion do i bim dhe arxhim pravërsisht 600 diamanta në qiket spin. Ndërkohë, për personat që kanë arë sash në live stream, ju qeni në YouTube e janë i në trova, merë një piesë për eliksira edhe gjithashtu me një piesë edhe për 200 diamanta në gipë, dhe më thonë sot dhe jopim 2 gipta nga 100-100. Shtu që... Pipim që shtë në, shkoj me blue confirm. I që andi spini i par me 9 diamante e te që ku e stenderuar. Këtu është fati i sigët apo jo ta qyrëm. Spin. U të hangë shen. E qali e që ti boja vlani këti e kam këta. E që ka bot ashtë të? Qa bot? Qa bot? Unë e kam! Po be orët na. E kam bubin o njerës! E kam! Të ditë këti kam! Se këti kam! Kuqin këti! Fandir për 50 bravo arditi! Fandir shumë zhletë! Sko shkojnë për spin! I shon like AK-47! Hongra! Tour up! Spin, nalt, në, ma sa shtu, shtia pa. Shku në diamantën, spin, vari lesht. Nalu tash, jo tash, o vlo, që i ka bën, spin. Nalu. Yeah, let's go, baby. Ta zemra ta, let's go baby. Let's go, Albania forever baby. Woo! Yay! Qa është kjo? Jetë që bande e vari në lisht. Uuu, s'ko ma di që në diamonda. 4600. Qinë fare s'jan ku gja iq. 400 diamonda ku gja s'jan. 9, 19, 13, edhe 50, 10, 110, edhe 200, 400, 500, ja, kurqes, mirë bo, mirë është, falimderit diti për 10, hajt, falimderit shumë, 500 diamanta njerës të kam argjit, gjigi është, na treme jo, vë qa thute, fitova loq, ta shumë në shpot, ta shpot. Aaaa, që në ushtu njërët në koleksion edhe kjoj. Mëne nuk e di që është të ndohë së e. Koleksioni u rrit njërës. Ooooo! Hajde ma rrime! Bësh pak. Nuk ma mërë ta. Jo, këtë qëtër. Hajde ma rrime, ej, hajde rrime! Hajde urime, vari lesht! Diti, falim derit për rozët ta ozëme, bro! Që e farë, level 7 farë dhejnë si ka. Hajde, akë shvjuf me. Oke, mirëm, do më dhone, kemi bo level 2. Level 7 farë dhejnë si ka. Dim! Qasu! Dim, bro! Sara fort, gana, më ta shok të atë farë dhejnë si ka kja. Që ishim i dritët? Oj! Po të forta, i vëshua ka dole këta one. Lit, bro, shumë e fort gana. Dë më dhonë që kja është, ishala i e kini marë. Beshe të rëmë të materialit të vynë. Po levet. I veçpak se kom kësi qes ta njërës. Dhe qëli rrum. Bo në gati për rrum njërës. Mos arone atë 30 minuta
i marrim emrat për me fitu ju diamante. Kështu që mundi me marr pjesë domethënë. Am shiko çik please. Ati që 500 lekë si atë qatë thëmë, ma se rëzisht të kiti. Po ju mërë s'kena demon 0 i ka, unë, se unë level 4 i ka në dorë, vajnë të di. A e kini marë? Ajë të shumë me Astri njerës, se ka diqka. Astri, qëqi, i qoj dy rosa. Edhe një hajt. Unë kam pas marë, herën parë dhe kam level 3. Më të dhej që të bëjnë se me hapër një janë kriminal. U kri kërëna 100 elixira viner nga ka që u pu Lothri që është ka ndohështë të me jetë. Edhe 7 mana nga Evi Othri, Rus e myti Averi, falinderi shumë Evi, what's up bruda. O sot për mora do të qëtë 500 elixira. Ajde mashallah, let's go Kriste. A, okej okay, maestro bro. Falinderit Othri Rosa, hajpa, e kini mytë njerëz, e kini mytë kejtë. Vëq fakt, di minut 50, bravo, e mytë ja verë kejtë. Po të sashtë në e kom qëta? Vari lesht. Vëq fakt, ti qelim do kësi njerëz. I kom do... Shka kjo be? Random loot, ha? Falim dhejt bru... U të honë këshin 700 milion. Ama oma. Oho! Qyni njerë që kom, vë qyni! Falim dhejt për manat Eri, Visi, edhe 100 të bën nga Marcel dhe falim dhejt shumë Eri. Gucci gang. Qyni që kom në koleksion. A e kini fitu që të ka dhëni drejt. GG level 4 për qëjqe. Red? GG valaj, vaki snat. Nëse duhet për pak e asite. A e kini fitu këtane, dhe më thonë prej që okon fri. Folë në rejat, bën e pyte, bra. Po, jo, ku gjëtë, sa pak jo. Qa thumë, o. Unë e gara njerës e kam faltën. Ta si gra njerës kjo është faltë jam, këtë cute girl, jo, po. Garant, unë e mi qelë që ta e fitaj. 100%. Njerës ti qelëm që sine. 8, okej. 7, okej. 6, 8. Mdoko se i bona. Shuni. Shuni se mdoko se e qita level 3. GG baby, GG level 3. Unë nuk e di, unë në njës nuk e di që është ka ndohë shtu me jetë veç. Level 3 që tam, fill ta kem qitë. Qa ka sash? Level 4. Shkuem për level 4 djem. Veç pak ta që stormën. Falimderit. Veç pak ta që njerës armën. Oh, që hiqma dhe këta. Ani këta kuku, me të zise pesho njërës. Me të zise pesho që këtër më rrëm në zët. Ta zemrën të vajste. Qartë të pak një akështu, banë do stila, këshëm bëgju. Banë do stila, këshëm bëgju në aver. Ajë të tepa. Njërës të vërsta, bojmë një test, qëtë një trening. Shpejt. Banë gote e se do bojmë rrëm, falim dirit. Arditi edhe Astri që një të që donacione, se shkon me rrit on fire level 2 po, level 4 po e di. Se u ka pa një, ku kom Coca-Cola-n. Soda njerës të pi soda. Ta shofim. Banë gote e për me lutë rrëm njerës, do bojmë spektakl. Po të vërsta të testoj me armë në rrëj. Po, ma onë që i ka bëngë qëte. Hej, ma onë që se të ka. Unë njerës po gëzë shamë e lujësat. Po, ndë është ma onë që i qaj. Valla, do të thej. Jo, njerës, po bënë ma onë që.
Haydi çok iyi. Ula, çam ka morë mësësh dhe kosha shka puna. Oh! Mamma mia, këtirë! Ai, o burë. Shme fort, kana. Falemderit ardite për donacion, bro. Ska na shumë e fort, ama. Ben bu tecrit. Rock Ku jam të gjithë si ato nuk pëtë bra Shara oh! Ja nuk jam nuk po i furt vlo Vecë e po fare cuti Më të vunaj gore Falemderit për 1500 mana nga dragoni I këtë se ting se bo nishin Falemderit ghosti për 500 ku i august Njerë që në qëtash A bëdini ato në turqt që shërin me pati i kanë dhonë, sa që kam vjo stilin njështë. Por rria dhe unë. My god. Kështë një anë shabon që thashtë na. Qërë, qërë, vërë që të qësë me dhe këto në? Ne i sa që? A? Të fort, a? Ok, në këqë, ja. A në se qësën të? Çesim çıta. Onu da bozum. Mamma mia.